Mes lutjeve dhe urimeve, besimtarët ortodoks dhe katolik premtuarin ngjalljen e Krishtit. Në mesnatë në katedralin e Shëmpalit, Monsinjor Rok Mirdita në praninë e qindrave besimtarve mbajti meshën tradicionale, një prej më të rëndësishmeve në kalendarin e fesë katolike. Të mos kemi frikë, të dashur vëllezër e motra, sepse në Galilejën e jetësuar, në Galilejën e përditshme të jetësuar, plot drita të rreme e dëshira të vërteta, gjendet Krishti i ringjallur. Edhe besimtarët ortodoks u mblodhën në mesnatë në katedralin ngjallje e Krishtit për të dëgjuar mesazhet e kryepeshkopit Anastas Janullatos, i cili theksoi se ringjallja e Krishtit rrezaton dritë dhe shkëlqim për të gjithë njerëzimin. Festa e Pashkëve është pritur me një atmosferë entuziaste edhe në qytetin e Korçës dhe sheshi para katedrales ortodokse ndriçohej nga mira që rinj që njerëzit mbanin në tuar. Kryeministri Rama, i shoqëruar nga bashkëshortja Linda Rama, ka zgjedhur pikërisht qytetin e Korçës për të festuar Pashkët. Edhe qytetarët e Gjirokastës në mesnatë kanë ndjekur meshën dhe kanë urur njëri tjetrin për festën e Pashkëve, e cila nëpërmjet ringjalljes së Krishtit përcjell një nga mesazhet më shpresëdhënëse për mbar besimtarët e krishterë.